Për besimtarët katolik të sukave të daj që të bregut bu në Shkodër, festa Shënkollit ka përkuar edhe me rekonstruksionin e kishës së këtij fshati, ku prehet edhe njëri nga martirët e kishës katolike I lumi Dom Dedmala. Investimi për rekonstruksionin e plot të kësaj kishe nga më të vjetrat në këtë zonë është bërë nga familja Agraja e fshatit Suka, e cila me katër vëllezërit dhe prindërit ndodhen në emigracion në SBA dhe Kanada. Në respekt të komunitetit të zonës së Dajçit dhe birit të saj të ndjer profesor Luc Agraja, I cili I kujtohet si një ndër njerëzit e shquar të kësaj zone, ata kontribuan financiarisht në restaurimin e kësaj kishe. Ne jemi shumë të kënaqur që kena kontribu e sa kena dit, e sa kena mujt, dhe besoj, kena bo një pun të mirë për këtë komunitetin, e jena shumë të njësër. Shifra nuk ka rëndësishme, është që kena kontribu me zemër e me shpirt, për këtë kishë që është e gjithë zonës, e gjithë Shkodrës e gjithë Shqipërisë. Në përurimin e kishës së restauruar, mori pjesë dhe arqipeshkvi Shkodrës si Zot Angelo Masafra, I cili pasi bëri bekimin, celebroi meshën e shejt dhe I shprehu mirënjohje familjes Agraja për investimin e kryer. E për këtë I falenderoj vërtet për zemërsisht, e për këtë kam ardhur, edhe për të falendëruar, edhe për të inauguruar këtë kishës apo restauruar, gjithçka është vërtet të përmirësuar brenda jashtë, është një hir I Zotit, edhe do të na Në nëzitë kjo gjë, që të gjithë të bëhemi së Shënkollit, të djemi të plotë të zemre për të qenë bamirës, sërse bamirës e sta I që jepë, e I që merë, sërse thotë të Shënpalli, ka më shumë gëzim duke dhe nëse duke marë. Në emër të besimtarëve katolik të zonës, familja Agraja u falendërua nga famullitari I Dajçit Dom Gjovalin Simoni dhe intelektual që morën pjesë në këtë festë. A I besa, jo vedem njësi mjeshtrat, por bani gjithë këtë vepër, shtrimin e plakave, lymjen, përjashta, grafjatën, oborin e kishës, parkingun edhe dyshemen e kishës së vjetën. Nuk ka përqyë pikrisht këtë fatë, sepse polisi punëtor që janë të punu të shpia jenë, të shpia babës. Kjo ditë e madhe e shënuar, është për logu I derisotëm I veprave madhështore që vlezit Agraja kanë bërë në emër e për shpirtin e vëllait tyre të ndjer doktor Luc Agraja. Këta kanë bërë gjithçka, por kjo sotmja ka dy fish vlerë për faktin se është në shërbim të besimit, është në shërbim të besimit, në shërbim të komunitetit dhe në lartësimin e emrit dhe veprës edhe të lumit Dom Dedmalej. Kjo mesh ishte një falendërim ndaj Zotit, por në të njëjtën kohë edhe një mirënjohje për familjen Agraja, e cila fal bujarisë dhe zemërgjërsisë së saj bëri të mundur restaurimin e plot të kësaj kishe. Me këtë rast, shejtëria ti Papa Françesku I dhuron me zemër bekimin apostolik familjes së prëndush Zef Agrajës dhe thret prej qiellit hiret dhe bekimin në nëmbrojtjen e Virgjër Mari për rritjen me fe e dashuri. Familja Agraja, shprehet Aleksandri, ndihet krenare dhe falenderon Papa Françeskun për këtë bekim apostolik që I bën asaj. Falenderojmë Papa Françeskun për këtë nderim për familjen time, për babën, nanën, vëllezër. Falenderoj I peshvin, Masafrën, falenderoj Dom Gjovalinin, famulltarin ton dhe kjo natë e madhe I ndihmoft gjithë. Investimit të familjes Agraja për rekonstruksionin e plot të kishës së Shënkollit I mbetën mirënjohës jo vetëm banorët e fshatit Suka, por dhe familja Dajçit me gjithë besimtarët e saj.